nga portali studentor, sepse më sa duket janë të tilla për të ardhur në ndihmë maturantëve të cilët vendosin në bazë të rezultateve që kanë marrë dhe nga provimet e maturës se cilën deg të sjellin. Ikën provimet tani, ta vjen hall tjetër, çfarë do bëjmë? Çfarë do bëhemi kur të rritemi? Është momenti që ti duhet zgjedhësh çfarë do bësh sepse je rrit. Është vërtet, kështu që me Gevio Tabaku nga portali studentor marrim më shumë informacione çfarë të reja ka pikërisht në portalin e tyre që e kemi hapur dhe në faqen dhe do të mësojmë diçka më shumë. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes Gevio. Mirëmëngjes. Na thuaj pak çfarë të reja është, me çfarë të reja vini dhe si konkretisht do të ndihmoni maturantët? E kemi nisur këtë përfundimin, do më thënë se maturantët e mbyllën procesin e provimeve të maturës, që ishte procesi që i streson më shumë, po ka nisur tani një proces tjetër që është po aq stresues edhe sfidues për ata, që është aplikimi universitar dhe të fitojnë pra degën që duan në universitet. Duke qenë se dhe ky proces është po aq stresues, ndoshta edhe më shumë se sa vetë provimet e maturës, neve u kemi ardhur në ndihmë duke krijuar një mjet i cili u lejon maturantëve të regjistrohen në portalin e tyre dhe të marrin automatikisht të gjitha pikët që ata kanë në të gjitha degët e studimit në universitetet shqiptare. Në duke bërë këtë, ata nga njëra anë marrin pikët e tyre të llogaritura automatikisht pa pasur nevojë të futen formulave manuale që janë shumë të gjata, sfiduese, domethënë e vështirë ndonjëherë ti bësh formula dhe kemi mbajtur ne vështirësinë për ta. Dhe nga ana tjetër shohin shanset që kanë për ta fituar degën e caktuar që ata kërkojnë me 90% saktësi dhe pastaj shohin edhe konkurrencën e këtij viti se si është për një degë të caktuar studimi, duke qenë se ne i pyesim çfarë degësh duan të fitojnë. Kjo pastaj ka ndihmuar shumë sepse patjetër e kanë më të qartë, domethënë situatën ku ndodhen me notat e tyre etj etj dhe e kanë po ashtu më të thjeshtë të shikojnë çfarë fitojnë, çfarë nuk fitojnë dot, edhe ta kenë më të fjetur mendjen, po themi, nga ana e pritshmërive që ata kanë për degët e tyre. Ju a pas keni zgjedhur gjitha hallet tani? Shumë e thjesht duket, ë. Ja ndërkohë ne shikojmë edhe portalin, unë kam të hapur këtu në tablet dhe këtu ka disa kategori edhe shërbime të reja pra që ju ofroni pikërisht maturantëve, duke llogaritur mesataren për shembull, notat e provimeve të maturës apo një tjetër që ju e quani një super shërbim që është delista e universitetëve pra, të Gevio, ata shohin se sa pikë kanë grumbulluar dhe në bazë të saj pastaj renditen edhe degët se ku kanë shanse për të aplikuar, ë. Ti the që ata kanë mundësi edhe të shohin gati me përqindje se sa e mundur është të shkojnë në një degë apo në një tjetër. Ja ku kemi hapur për shembull Gevio faqen këtu. Pra janë notat e provimeve të maturës, janë ato që janë pra provimet që janë bër, merr notën, janë dhe statistikat gjithashtu, pra janë është një mënyrë për të bërë një përllogaritje apo jo. Dhe besoj që renditen pastaj edhe degët e tjera në rast se nuk arrihet e para apo jo. Po, do më thënë, ne në momentin që ata regjistrojnë në portal, ne i pyesim se, do më thënë, i themi idhni 10 preferenca tuaja në universitet, pra ata rendisin nga 1-10, pa ndo një peshë caktuar në renditje, se qa degësh duan të fitojnë. Duke edhur këtë renditje, pastaj duhet qenë se sistemi u kërkon edhe notat e të treja viteve, sepse pikët logariten për mjet notave të treja viteve të shkollës së mesme dhe pastaj të provimeve të maturës, edhe ku ka provime yrëse në universitet, për këto degë që ata kanë zgjedhur të 10 preferencat, neve u japim pikët që ata kanë në mënyrë automatike, si që shikoni dhe këtu. Pa, kanë filluar aplikimet, Gevio? Po, kemi rreth 8.000 të regjistruar deri tani nga ana e maturantëve, nga 26.000 në total që janë këtë vit, po të shikoni keni aty dhe një nivel i interesit për shembull. Është përqindja në Universitetin Politeknik për shembull, po shihnim Universiteti Ismail Qemali në Vlorë apo Bujqësori këtu në Tiranë, Universiteti i Arteve në Qirim Çabej në Gjirokastër, 0% thot këtu ende nuk paska interes, Aleksandër Mojsiu, pra këtu kemi përqindjen e një grupi të studentëve të cilët kanë kërkuar që të bëhen pjesë e këtyre universiteteve dhe ajo përqindja atje lëviz vazhdimisht, updatohet gjithë kohës dhe pasqyron në koreale dhe zgjedhjet e studentëve. Po, çfarë ka bërë përshtypje? Ku kanë shkuar më shumë? Universiteti i Tiranës besoj që duhet të jetë ndër të parët, pastaj kush vjen? Është, do më thënë, çdo vit Universiteti i Mjekësisë është i pari që ka interesin më të madh të maturantëve dhe aty te slajderi, pra te ajo via, shifet në përqindje se sa maturantë kanë zgjedhur degët e universitetit të caktuar publik. Në rastin Universitetit të Mjekësisë është diku te 30% në mos gabon, se 32.1% ka shkuar tani, 33 është Universiteti i Tiranës, pra
kokë në kokë, le të themi, të dy universitetet. 627 është numri studentëve, të paktën deri më tani, ha? Këta të gjitha shifra që updatohen, përditësojnë në kohë reale, apo jo, Kevin? Në kohë reale, po, do më thënë, nëse hym të mjekësia e përgjithshme, për shembull, shohim që ka interesin më të lartë brenda universitetit, sepse këtu jemi tani në nivel universitetit. Po, ja ku e kemi, po. Këtu janë, për shembull, të gjitha informacionet që u nevojiten maturante për këtë universitet. Për shembull, mesatarja e fundit fituese vitin e kaluar ka qenë 9.4. 9.4, po. Mesatare lart tjetër, po. Ndoshta do abiteni sepse është një mesatare kaq e ulët se dihet që mjekësia e do ka një konkurrencë të frikshme. Po është mjekësia e përgjithshme, besoj, dhe prandaj ndoshta. Po. Por është për shkakun e vendosjes së provimit hyrës. Ju keni jep informacione edhe për se takon dhe tarifave apo jo, që ka çdo degë, se shohim këtu për shkakun tarifa vjetore, ju thoni këtu 45.000 lekë, fillon nga 45.000 lekë dhe të tjera si këto, dhe e bukur është dhe kjo shanset për të fituar degën, pra mund të bëhet për llogaritja, mund të për të parë dhe vetë maturantët se ku janë apo jo. Konkurenca për këtë degë, pra janë disa pika që mjafton një klikim apo jo, Gevio, dhe mund të marrësh informacione të detajuara. Po, e kanë të gjithë informacionin se si dhe a ekziston apo jo ky rrjet, ky portal, Gevio, dinë të gjithë studentët? E kanë patjetër, kemi hasur pak probleme me procesin e regjistrimit sepse e kanë pak të vështirë. Domethënë është ai problemi që hasin dhe me iAlbanian për shembull, që e kanë pak vështirësi në regjistrimin në këto shërbime, por e kemi thjeshtuar në maksimum edhe ka pasur një feedback goxha pozitiv. Patjetër është i rëndësishëm për ta sepse e kanë shumë të thjeshtë të shohin e fitojnë se fitojnë degën. Sepse ne deri dje i bënim këto krahasime me anë të mesatarës së tyre, por mesatarja e tyre nuk është tregues i sakt i faktit a e fiton apo jo një degë, sepse llogaritja për degën bëhet nëpërmjet pikëve. Edhe pikët secili universitet për çdo program studimi që ofron i ka në mënyrën e vet, pra duhet për çdo degë studimi të shnojmë edhe formulën e pikëve në sistem që pastaj të llogaritet maturantëve që regjistrohen. Po kjo pastaj sjell një saktësi në faktin a e fiton apo jo me 90% për maturantin, edhe është një metodë shumë e mirë që të mos ketë për shembull ankthin ose të mos ketë atë frikën a e fitoj do degën. Pra tri me zemër në dorë deri ditën e fundit, më doli apo s'më doli dega, e kupton me njëra. Që është ankth pastaj për maturantë. Po midatë, Gevio, ti si e ke parë rezultatin e maturës shtetërore? Ti e ke ndjekur prej kohësh tani këtë proces. Rezultatet e këtij viti, çfarë të thonë? Rezultatet e këtij viti kanë qenë në kushte, kanë qenë normale, nuk kemi të bëjmë me rezultate që kanë dalë jashtë atyre, do të thënë që nuk kanë qenë si më thën brenda vija normale, por un kam komenti që un kam për procesin e maturës shtetërore është që ky proces nuk është stabil vit pas viti. Do të thënë, nëse marrim krahasojmë rezultatet për një provim edhe brenda vitit, nëse marrim krahasojmë rezultatet për një provim me një provim tjetër, kemi ndryshime shumë të mëdha në to. Pastaj nëse i krahasojmë dhe me vitet e kaluara, janë ndryshime drastike. Kështu që kjo tregon pastaj që procesi nuk është stabil në vetvete dhe që ka ndryshime shumë të mëdha midis, domethënë siç është një vit nuk është viti tjetër. Dhe kjo tregon patjetër që procesi nuk është stabil siç do duhet të ishte dhe nuk janë këto notat, rezultatet, mënyra se si performojnë nxënësit e tjerë në një vit, po themi, të normale vit pas viti, po janë shumë ndryshe. Pa tjetër që un do, si që kam shprehur edhe te ju, sa herë që kemi pasur mundësi të flasim, un do kisha dëshirë për një ndryshim në mënyrën se si funksionon matura shtetërore, sepse fiktiviteti i notave në shkollat tona të mesme dhe mënyra e organizimit maturës shtetërore është e tillë që penalizon në shumicën e rasteve nxënësit të cilët janë vërtet ekselent dhe punojnë fort dhe duan realisht të fitojnë një degë caktuar studimi. Dhe kjo u merret si e drejtë, domethënë nga një pjesë tjetër, cilët ndoshta nuk e meritojnë notën që kanë, rezultatin që kanë etj etj. Pra, unë mendoj që duhet i vëmë theksin meritokracisë si shoqëri në radhë të parë.
dhe pastaj të japim atij që meriton ato që meriton. Kështu që këto janë, domethënë këtu e shoh problemin kryesor me procesin e maturës shtetërore, me një ndryshim ndoshta me provimin e informatizuar, për shembull që kemi tani te mjekësia e përgjithshme, ka ndryshuar realisht shumë edhe ka bërë që të marri secili ato që meriton. Gevio, faleminderit që ndërrydhën programin ton sot edhe për të na shpjeguar pak. Gjithatë pse tani u kujtova. Gevio, ndjes, Krisio, sepse është tjetër shqetësim. Tani kjo nuk po bëmë lajm, po si shpjegohet, Gevio, që në çdo provim të maturës del e para teza në media apo kudo që në media, në rrjetet sociale dhe kudo qoftë. Domethënë, kur do vijë ai lajmi që nuk ka dalë, nuk ka rrjedhur teza dhe gjithçka ka shkuar ashtu siç duhet. Si ka mundësi? Nga rrjedh kjo tezë, Xhanën? Pak ka nga rrit. Prandaj them, në cënimi procesi, momentin që një nxënës fut telefonin në sallën e zhvillimit provimit dhe momentin që ky provim ka pesh 40% në ca raste në aplikimin universitar, këtu kemi një problem edhe nuk mund ta pranojmë si gjë, sepse ti minon automatikisht në mënyrë të drejtë meritokracinë. Kjo është ajo që ndodh. Mbas këtu nga Tirana, nga kryeqyteti është e vështirë, po kush e di nga rrjedh nga qyteta, nga fshati i Shqipërisë, kështu që. Apo jo. Tani duket sikur dom disbalanca është problem vetë, do të thënë që pesha e notës, dieta që merr dikush në një tjetër me dietën e Tiranës e zëm nuk është e barabartë. Kështu që ka një sër problemesh. Mendoj që me futjen e teknologjisë tani për shembull tek qendra e shërbimeve arsimore bëjnë provimet e informatizuara para kompjuterit, edhe nuk ke ç'a bën atje, se dhe ta bësh fototesti nuk zgjidh në gjë, nuk të ndihmon dot njerëj. Kështu që të fillojnë ta mendojnë pak këtë për ta bërë procesin të digitalizuar, edhe në këtë mënyrë garantojmë edhe meritokracinë edhe drejtsinë edhe secili pastaj merr atë që meriton. Okej. Okay. Presim atë moment. Faleminderit. Të drejtë ke, po kush të dëgjon më Gevio? Faleminderit. Faleminderit edhe komplimente për punën që bën. Faleminderit.